Në mars të vitit 2014, u miratua për herë të parë moratoriumi për gjuetin që ndaloi gjuetjen e kafshëve dhe shpendëve, me qëllim përmirësimin e gjendjes së faunës së egër. Përfaqësuesit e shoqatave të gjuetarëve profesionist e vlerësojnë rolin e moratoriumit në vitet e para, por sipas tyre ai dështoi të ndihmonte faunën e egër sepse nuk u krijuan struktura efikase për zbatimin e tij. Për mendim tim nuk është zbatu. Edhe moratoriumi nuk është zbatu. Ja ashtu ato gjuetarët e paligjshëm, edhe ke frikë me dalë. Vrasja e paligjshme e faunës së egër në Shqipëri vazhdoi pa shqetësuar dhe mund ketë arritur pikun e saj gjatë periudhës së pandemisë. Megjithëse gjuetia ndaloi, importi i armëve dhe fishekëve të gjahut vijoi. Nga viti 2014 deri në vitin 2020, në Shqipëri janë importuar 3126 armë gjahut dhe 252859 fishek. Disa aksidente u regjistruan përgjatë periudhës së pandemisë, ku humbën jetën persona që ushtronin gjuetinë e paligjshme. Nga ana tjetër, ky aktivitet ilegal nuk kurseu as speciet e ralla, pjesë të listës së kuqe. Për një shqipon që ishte gjetur në afërsi të parkut kombëtar të Malit Tomorrit. Sigurisht, shqiponja është qelluar nga individ pa përgjeshëm, kishim një trup të mbushur me saçma dhe kishim edhe një frakturë në krah. Dhe kanë qelluar këtë shpend, që është simboli i kombit tonë dhe kjo e bën më të rëndë faktin. Në mars të vitit 2020, aktivistët e organizatës PPN-a dhanë alarmin pasi zbuluan 3 individ të species shumë të rrallë të rrëqepullit të Ballkanit që ishin vrarë dhe balsamosur në një restorant pranë qytetit të Elbasanit, i cili reklamon dhe servir mish të kafshëve dhe shpendëve të egër. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që prokuroria të dalim me një rezultat sa më shpejt për sa i përket këtij rasti, pasi rrëqepulli i Ballkanit ka një rëndësi mjaft jetike, pasi bën pjesë në kryet të zinxhirit ushqimor. Në një përgjigje zyrtare për BIRN, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit u shpresë moratoriumi dhe ndalimi i gjuetisë për një periudhë prej rreth 7 vitesh ka rikthyer dhe përmirësuar tërësisht situatën për faunën e egër në vendin tonë. Gjatarët e paligjshëm në lagunat e vendit, si në rastin e lagunës së sektorit rinia Flak, kanë instaluar struktura prej druri brenda në lagunë dhe përdorin imitues të tingujve të zogjve me qëllim vrasjen më të lehtë të shpendëve të egër dhe të një numri masiv të tyre. Kjo është një nga konstruksionet e drurit paligjshme në brenda në lagunë që ndërtohet nga vrasjet e paligjshëm të shpendëve. Gjëja më e veçantë që e shton paligjshmërinë këtu është kjo bateri, cila fakt përdoret për instalimin e imitusve elektronik, gjë që është e paligjshme. Në dhjetor të vitit 2020, ekspertët e organizatës PPN-a identifikuan dhe shkatruan 11 vendstrehime gjatarësh të ngritura mbi lagunë. Megjithatë, në Shqipëri ka edhe komunitete që janë vetë organizuar për të bërë ballë gjuetarëve të paligjshëm. Në fshatin Radomir, të njësisë administrative, Kalaja e Dodës në Dibër, banorët vendas e kanë marrë situatën në kontroll për të kundërvënë gjatarëve ilegal. Megjithse, tu e kemi pas zakon prej kohës herët që pyjet e kemi rujt vetë me mbëroje. Po të është haram për ta vrarë një kafshë të egër, sepse ato nuk u shërbejmë ne vetë. Arsen Lambro, një supermarket i ri në sektorin e shërbimit të restorantit në lagunën Vjosnart në Vlorë, pas propozimit të aktivistëve mjedisor, pranoi të zëvendësonte kafshët e balsamosura që gjeti në muret e lokalit që mori me qira me foto të tyre. Pjesa e rëndësishme është natyra dhe ne nga kjo natyrë duhet të përfitojmë. Ne nuk mund të përfitojmë duke i balsamosur kafshët dhe duhet i mbajmë në ambientin lokal, por duhet i mbajmë të mirat natyrës. 7 vite pas miratimit të moratoriumit të gjuetisë dhe skadimit të afatit të tij ligjor, shoqatat e gjuetarëve dhe organizatat mjedisore bëjnë thirrje që ai të shfuqizohet dhe t'i hapet rruga gjuetisë me rregulla strikte. Ligji nuk zbatohet aty ku duhet. Për mendimin tim i ka ardhur fundi, duhet me lëviz. Sepse ekstremiteti po shtohet.